Përshëndetje Ardit. Përshëndetje Loneta. Cilat janë pikat kryesore, temat kryesore të diskutimit gjatë ditës së sotme në seancën plenare? Atëherë, në këtë seancë të tretë plenare për këtë vit të ri, çështjet dhe pikat e planifikuar në rendit të ditës, le të themi, nuk kanë qenë çështje që mund të prodhonin debat publik, debat në seancën e parlamentit. Por më së shumti diskutimi deri në këto momente i deputetëve është fokusuar në ato çështje që kanë drejtuar vëmendjen publike gjatë ditëve të fundit, siç ka qenë ajo për përgjimet e publikuara në dosjen e mafisë italiane Ndrangheta, por edhe gjithashtu çështjet që kanë të bëjnë me përgatitjet për zgjedhjet e 25 prillit, siç janë ato për votën e emigrantëve, por edhe të identifikimit dhe votimit elektronik. Gjithashtu një çështje shumë e rëndësishme, le të themi, që pritet këtë diskutime gjatë seancës së sotme, ka të bëjë edhe me votimin e disa akteve normative dhe një ligji për ndryshimin e buxhetit të shtetit në kuadër të përshtatjes së nevojave për procesin e rindërtimit. Ardit, të falenderoj për informacionin që përcollën në studio.